vetëvendosje. Sa distancë kohore ndërmjet? Një javë, krej takimet. Pa brenda një javë, po, keni pasur takime me gjithë. Unë për e përsëris pëse nuk karakterin tam politik, nuk kam qenë asë njëherë, asë jam asët njëri që dëshirën me marë protagonizëm edhe flamur, me thone bona këtë punë ose diçka tjetër, por unë kam qenë angazhum në këtë qëllim prej kurrikut vitit kalu. Në shkurt e kam rithekësu dhe njëherë. A folit më pas takimit? Qëtojmë, ne kem kandidu edhe kandidatin për kryeministër, PDG-ja është në çdo ditë në angazhime të përgatitje për zgjedhje. Kemi besu që data më e mirë është qershor, në një dielë qershorit, dhe momentin kur Kurti ka thonë jam i gatshëm, unë i ka marrë masat që duhet të marrë një lider politik. A keni folë me zotin Abdiziku dhe zotin Haradinaj pas takimit që e patë, pra ose këto ditë? Nuk kam pas komunikim, do të vazhdoj komunikimin, do të insistoj... Ska vjetur shumë kohë. Do të insistoj me komuniku. Komunikimi është në nivellet të ndryshme, disa komunikime mund t'jenë nivellin e kryetarve, po edhe të nën kryetarve. Tani ka njëherë edhe agendat e mundën me pas ndë një penges, por qëndrimet, besoj që se cilja parti më fund ka me marë në bazë të ledzimit situatës që ata kanë për pozicionin individual partia ka, po edhe për situatën e përgjithshme. Unë muj me pas mirë kuptim nëse vërtet partijit mendojnë në këtë rast kanë mendime ndryshme, dikush thot, është shumë e rëndësishme me dhonë Albin Kurti dorëheqje. A besoni ju se është më rëndësishme? Është shumë mirë me dhonë dorëheqje, por nëse më pytni, sa ndikon rezultatin zgjedhor, atëherë kam tjetër mendim. Vetëm pse po do? Zoti Kurti ka kërkuar 50% e tash po thot mirë, shkojmë zgjedhje kur do. E ajo është pyetje për zotin Kurti, nëse ju vjen studio pyetni. Ja, ja vetëm çojmë çka ka thënë zoti Kurti në shtator 2023-s, pra, që është parë edhe nga ju edhe nga tjerë nga opozita si bukur ofenduese. Ta shohim videon e zotit Kurti, regjia. Nga që në kam dëgju që opozita herë kërkon dorëheqjen time, herë kërkon shkarkimin tim, e herë kërkon zgjedhjet të parakoshme. Vlerën që them që zgjedhjet e parakoshme në Kosovë nuk i konvenojnë as qeverisë dhe as opozitës. Opozitës nuk i konvenojnë zgjedhjet se i hup, e qeverisë nuk i konvenojnë zgjedhjet sepse zhduket opozita. Unë jemi interesuar që ta mundin zgjedhje opozitën, po jo ta zhduki. Njëherë me ndonë të për ju, që të më zhdukeni, ta shka ndryshoj? Unë nuk mund të flasë për zotin Kurti, por një gjë mund të them, edhe kjo përgjigje ka qenë, nëse më kujtohet saktë, si një valoj reagimi ndaj kërkesës tonë për përgjigje sa më parë, sepse një kemi qenë insistus dhe konsistent në këtë kërkesë, e nëse zotit Kurti ka ndryshuar syet, dhe ta shka orë të agenda jonë, të kërkesa jonë, nuk mund të ndryshoj unë arsyet dhe qëlimet pëse i ka ndryshu ati. Unë besoj që ledzimi ju në analiza ju, nevoja për zgjedhje që e ka Kosova dhe qytetartë, vazhdojnë me qenë njëta sikur në korrik, të vitet kalum, si në shkurt, sikur sot që jemi në muajen maj. Mirë, po me këtë jesën tuaj, nëse është njëta, ju keni thënë që Zotit Kurti duhet mbetet në opozit, dhe tash kjoj bje, Zotit Kurti po thotë timbajmë zgjedhjet se unë do të mbetem në opozit. Për atë edhe spekulimet që ju ndështa, si që tha, në opozit, po, spekulimet që ju ndështa keni diskutuar dhe për një koalicion të mundshëm pas zëdhorë. Me thonë drejten, tash unë rezervuem nga cilësimet, po diskutimet dhe idet dhe spekulimet, dashakqia pa dyshim, që është diskutu për që farë dloj koalicioni, janë ma shumë se qesharake. Dashakqia po ishuani dhe qesharake. Absolutisht. O asë një moment, se dashakësia, asë nuk kemi të folë për koalicion, nivellë në kajtë. Kërë vjen prej oponentëve politikë, është pak problematike, po hajtë se jemi të gjithë tash paka shumë në edhe të zgjedhore, pavarësisht a do të vendosi me shkua, po jo, unë besoj që në zgjedhje jemi. Kërë diskutohet dy avë për zgjedhje, kërë dhe kryeministri që e ka dëtyrën, thëtë po shkujmë zgjedhje, edhe mos me shku në zgjedhje, që do të ishte vërtet dami madhë, edhe mos me shku në zgjedhje, në zgjedhje jemi, sepse mentaliteti edhe mënyra e të menduarit edhe i partijë politike do t'jetë zgjedhore. Për atë arsye, për dhe për qëtëtartë, kishme qenë ma mirë me i kry ma herët. Nesë po flasim për koalicione. Koalicionet jënë temat partijëve politike,
edhe të studioeve televizive mas pak të janë temat qytetarëve. Ne po flasim për nevojën me u kthy te besimi.